Në muajin e madhërisëm të Ramazanit, teologu i nderuar nga Shqipëria Elvis Naçi në vazhdimin e vizitave të tij vizitoi edhe Drenicën. Fillimisht ai vizitoi prekazin heroik. Aty u prit ngrohtësisht nga krye familjar i familjes Rifat Jashari. Një pritje vëllazërore dhe bujare në këtë muaj të rahmetit ishte ndjesi e veçantë për të. Elvis Naçi është bashkëpunëtor në Tiranë. Në Tiranë. Në xhamin e Tabakëve, Imam Hatif në Lizerat. Mi po ka dorë me Lizeratën në këtë shqiptari kohët e ka bëjt e Lizeratën shumë në mira. E jemi të bindë që u tharë jemi, po u bindë një riu, po e ndaj u mendin. La, la, e vështë që ka punë zërë të jamë, edhe po ka punë zërë të jamë, që aty asoj me i këzvohan. Maru. E. Inshallah, edhe jemi ne me imam, e me pagë me dure me kom në të qaste, inshallah. I shollë pa në një obdhez, se këto më dhe që ka linë sot së dhe që vjetë. Me shumë knatësi, Basa Rifat Jashari, Hoxha Elvis Naçi, Mulla Osman Musliu dhe shoqëruës të tjerë vizituan edhe shtëpitë muzeje të familjes Jashari. Për luftën dhe ngjarjet e 5, 6 dhe 7 marsit, refeo vet Bas Rifat Jashari. 5, 6 dhe 7 mars. Sa ka gjatë? 30. 30 vetë ka qenë këtë rovet. Kjo pjesë aknena me 5 masë, ashtu që kjo dryk shtu për të jetë. Se kajtë gora për të jetë? Kjo dherin 12 ka qenë. Ska në lamë në mëna. Ska në pëshirë tani. Gota ka shpëtu që jo futë atë që e sotë. Zotë e ka pështilë në mishemën e vetë. Me lotë e shmetorë në gjoris. La, i la. Në mishemën e vetë. E pa zotë ka... Shprej e përdori. Ata po ashtu vizituan edhe kompleksin e varrezave të jasharajve, për të bërë homazhe dhe bënë dua për të rënët. Teologu Naçi dha edhe një prononcim ekskluzivisht për përshtypjet e vizitës e tij në prekaz. Ju hoxhi i nderuar, me pjesëmarrjen tuaj nderuat Drenicën, Drenasin, gjithë muslimanët e posaçërisht prekazin këtë vend të shenjtë, siç quhet tek ne Meka 2. Më thonë drejtën, deri është ironi që juve na keni pritur dhe që jemi prezent me ju. Pa tjetër çdo njëri që vjen dhe rikujton historinë e familjes Jashari, ndihet i prekur dhe gjithmonë sado herë ta vizitoj, çdo herë ka mësimet e veta të vëra dhe njerëzit që kanë dhënë për këtë kombë dhe kanë dhënë për vendin tonë, ne gjithmonë duhet i kujtojmë, duhet i respektojmë dhe mbi të gjitha kam përshtypjen se çdo shqiptar kudo që janë, në gjithë rrojet shqiptare duhet marrin shembull që tashmë ne duhet t'japim gjithë secili prej nesh kontributet të tretë për zdrejta të vëra për kombin dhe për vendin tonë. Çdo njeri është i obliguar nga i madhi Zot, e para të përsosi veten e tij, e dyta të kontribuoj për familjen e tij, dhe e treta që është një detyrë shumë e madhe, islame, fetare, njerëzore, qytetare, është që njeriu duhet t'japi kontribute për kombin dhe për vendin në cilin Zoti e lindi atë. Familja Jashari padyshim ka humbur shumë nga pjesëtarët e saj, një ngjarje e cila të emocionon, por shpresoj që ato lanë një shembull të madh për çdo shqiptar në çdo vend ku shqiptarët jetojnë. Me thonë drejtën, duhet të pranojmë që të gjithë jemi udhëtar nga kjo botë, të gjithë do të vdesim i ditë, por ja që vdekja nga njëherë lën shenja të mëdha për ato që janë gjallë. Këtë e bëri familja Jashari dhe shpresoj dhe lutem të madhin Zot gjithë secili për muslimanëve dhe për muslimaneve sinqerta për shqiptarëve, me vdekjen e tyre mos vdesin realisht. Po të lejni shembull të mirë dhe t'i përmendin mbas njerëzit që kanë lënë një traditë mirë, kanë lënë një shembull të mirë, kanë dhënë kontribute për vendin e tyre dhe shpresoj që i madhi Zot neve të na bëjë për tyre dhe lutemi për familjen Jashari, i madhi Zot t'i ketë falur, mëshiru dhe ndriçuar shpirtrat e tyre atje ku i kanë. Vizitoni për herë të parë këtë vend të shenjtë. Përshtypjet e juaja. Thonë drejtën, kushto që besoj vjen dhe viziton, të flas në veçantinë në familjen Jashari apo kur shikon atë vend aty që do të gjesh shenjat e plumbeve apo tarmatimeve të rënda, normal që të emocionon.
dhe njeriu fillon reflekton me veten edhe shikon që jeta i ka të gjitha përëndër, ndoshta ai ditë njeriu duhet edhe të hiqë nga kjo botë sepse vjen çasti. Familja Jashari la i tradit madhe dhe kur vjen këtu e ndjen, sepse ne gjithë kemi dëgjuar për Adem Jasharin, për familjen Jashari, për sakrificën e madhe që do bën, për vrasje që u bën dhe i tyre, po kur e shikon me sy ka një përjetim tjetër dhe njeriu reflekton dhe më thellë dhe inshallah bëhet shembull për çdo kënd që viziton këtë vend. Nuk do thoja shenjë, sepse shenjë është i fjalë pak më specifike, por këtë vend në cilin njeriu mund të marrë përvojë dhe njeriu mund të reflektojë që duhet të dhënë kontribute për vendin, dhe pse jo, që në një ditë do t'u thojmë ke i madhi Zot dhe inshallah me besim edhe me vepra të mira. Porosia juaj për qytetarët kanë nga ky vend. Këtu vetë vendi të porosit. Shembull i mirë qytetarie, shembull i mirë për vendin. Vepra të këndshme dhe të mira që ta ndërtojmë vendin ton, ta çojmë përpara. Qofse disa familje u detyruan apo pjesëtar të familjes i t'japin jetën për të treguar që kombi duhet mbrojt, ne të paktën t'i japim asaj jetë dhe sa jemi gjallë t'i japim kontribute reale që të shkojmë në traditën e vyrë të familjes Jashari, po ndoshta jo më me dhënien e jetës, por sa të jemi me jetë t'i japim kontribute për mirë. Zoti na bëft till. Pjesë e itinerarit e tij ishte edhe pjesëmarrja në një emision në Star TV me temën Rëndësia e natës së kadrit, të cilin do ta ndiqni sonte pas iftarit në terminin e rregullt. O xhenderon, fillimisht dëshiroj mirëseardhje dhe faleminderit që ke gjetë kohë për angazhimeve tua të plota që të vish në Drenicë dhe të na ofrosh një, si themi, bisedë vëllazërore, po edhe disa këshilla këtij xhamati, këtyre shikuesve të cilët kanë ndjekë me endje dhe me dashuri të madhe në kohën e syfyrit dhe në kohën e iftarit. Zoti ju shpërbleft juve që më keni ftuar edhe angazhimin që ju keni bërë duke i shfaq disa nga ato digjeratët tona, ka qenë detyrim moral me ardhë. Teologut Elvis Naçit ju përgatit një iftar tradicional nga Basri Rifat Jashari dhe Hoxh Osman Musliu. Para namazit të taravive, teologu Naçi mbajti edhe një ligjerat në ambientet e uborit të xhamis në Drenas, ku ishin bledhur rrëth 1000 veta për të dëgjuar fjalet kuptim plote dhe me shumë vlerë nga Hoxh Elvis Naçi. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, afdalu salatu të më të slim, ala nëbina Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi e gjmajin. Lezër të ndëruar, motrat respektuara, e falenderojmë pa fund madhin Zoti që ofshim falë. Këtë dim kara, kusurët i themi ne me majtë tribuna në vendet ndryshme, po tribunë më të freskët e më të ëmbël vështirë se më kara. Kanë qenë salat mbyllura me njerëz dhe ka qenë nxehtë dhe kam vujt i qik në ato aspektet e nxehtësisë dhe të trysnis. Këtu subhanallah el adhim, të kisha raj qik dhe akord me Hoxh Osman Musliu në përpara, dhe i përsi fyrë këshim ne të bisedu se këtu që e ka mrekulli. Elhamdulillah, Rabbil Alamin. Vizita ati në prak të festës së Bajramit është nderë dhe respekt për të gjithë Drenicën. Këtë ligjerat do të ndisht një sonte nga ora 21.